Edhe Luizin shihet mjaft entuziast për shtëpinë re që do të marrë bashkë me Kiara Titon në Kosovë, ose bashkë e zgjedhin resortin e famshëm në Prizren të Kosovës, duke treguar se si ata e duan shtëpinë dhe se çfarë duan të zgjedhin. Sigurisht kanë një menu përpara për të zgjedhur shtëpinë ëndrave, çfarë dhomash, si I duan të areduara, çfarë pamje në çfarë vendi e çdo gjë tjetër. Prandaj, mjafton të duash se diçka e bukur vjen në duart e tua.